Një shprehje e urtë popullore thotë se jetë gjatë nuk bëhet kur jetë shkurtër. Pikërisht kjo ndodhi në Kinë, kur një person me biçikletë shpëtoi mrekullisht pasi u përplas nga një kamion I madh, I cili I kaloi përsipër, por fatmirësisht pa e dëmtuar fare. Pamjet e kamerave të sigurisë në qytet tregojnë se si rrëzohet ky njeri nga pjesa e përparme e kamionit dhe se si asnjë nga 14 rrotat e mjetit gjigant nuk e prekin fare.